Nëse çajet pëlqej, atëherë çka po të ndal me bo like videon. Edhe te në fund këtij tutoriali ki më mësu se ç'është me bo ata. Kreti qesin screenshotat në mënyrë normale, thjesht, veç e qet në ekran edhe çaq. Po na jena pak më ndryshe. Na mundohemi me bo senet më profesional. Edhe me 3-4 efekte të ndryshme që janë veç në Premiere, mujna me bo ata. Unë kam tash Premiere në chill, pe baj një sequence stretch të pe krijoj, edhe pe baj 4K. Ka mundësi pak me të këqit kompjuteri në raste kur përdormi blur ose animacionet të hyjë të dal, po provoje mja ull kualitetin deri te 1.4 ose 1.8. Kur jetu editu 4K ta qet 1.8 këto, nëse jetu editu Full HD deri te 1.4 ta mundesh me shku. Kështu që provoje qata edhe zbesoj që kime pas problem. Pjanisë me edite me njëherë. Unë kam një screenshot qëtu që mi kalon një 2 komente videon e kalume, edhe i falendroj shumë edhe Albanian Channel edhe Arbenit Gjaferin për këto komente shumë të mira. Pe marr edhe një background me aqit, por me qit background muni çka dëni, jo veç një foto tjetër paqore, mundesh me bu new item, edhe me bo qëto color matte, edhe me loni background çfarë dush ngjyrë, ndesh të hend, ndesh të bardhë, ndesh të kuqe. Hajde pe llogaritëm të hend ngjyrë qelt, edhe mundesh me bo OK, edhe me shkru qëto grey. Kjo veç me lon emrin, nuk e ki paqore me shkru. Edhe për shembull me lon mask sojna, po une e kam qëto edhe një foto, që kjo është foto e website-it tem, www.shiftonstalia.com, që të mëni me po edhe punën kryesore që e bajtë, me thonë video marketing e tjerë. Edhe tash po du që qëtë background me lon mas screenshotit. Tash për me u bo dallimi mes screenshotit edhe backgroundit, është mirë që backgroundit me aqit të blur. Edhe shkrujmë këtu te effects, Gaussian blur ose Gaussian blur, varet që thojnë. Edhe shkrujmë te effect controls, e bojmë blurriness. Sot na i marrë menja neve, që për shembull që ka që po m'pëlqen, e ban dallimin komplet. Edhe ja bojmë repeat edge pixels, që të vijat e zeza onash me ja hek. Mënesh edhe mos m'ja bo, kjo preferencë njerit. Po tashun e qëtë screenshotin, po du me bo pak me hiezim për mas, që mos me udok që është veç një fije e hol, po kishe është edhe me shpin për mas. Qa bojna, mujna me shku te effects, edhe me bo që to një drop shadow, me lyp një efekt. Drop shadow shipi bjen, lësheja një hiezem tika. Edhe tash që drop shadow, e bojmë drag and drop për mi screenshot këto. Edhe shkojmë te effect controls, e këto mujna me lujt me opacity, me direction, me distance, me krejt. Hajde tash opacity, pja baj 100%, edhe pja këqyrëm distancën se ka cila onë e kena. Nuk po du onën e djath, po du onën e majt, kështu që janë ndryshuna këtë direction, ose drejtimin, edhe e lojmë qështu sikur onën e majt. Edhe softness i kësha shtu pak, që mos me lojmë pas qështu. Tash edhe distancën i afrojna veç edhe pak ma për mas, edhe tash po m'pëlqen. Por me po ma mirë, që mujna me zvëglu këta, edhe e shumë se qa kena bo. Nëse si jete po ku jete qit hiezimin, mënesh me shku te shadow qëto, edhe me kliku shadow only, edhe ta qatë për shembull kënej, ta ne e këshyrë ku jetu e lon. Edhe hiezimi paqore nuk është me koni zi, mënesh me lon qfar dësh ngjyre, për shembull mënesh me lon të kuqe, edhe me këqyrë se qysh përren. Super jena deri qëto, po mujna me bo hala ma shumë. Po mas por e shkojmë te sponsori jo njëri. A e dini qa ka tre? Kjo video është sponsorume nga Surfshark VPN. Edhe është sponsori por në channelin tem, edhe unë i falendrej shumë për besimin e tyre ndaj meje. Mas por e qka është VPN, Virtual Private Network, ta mbron rrjetin kur tu e përdor internetin. Do me thonë, kërkimet që ti i bën private, IP adresa ti mshef, edhe providerin që i ki, sigurohet mos më ta ndje kërkosh, ose mos më ta bo track. Ka shumë gjona që mundi me fitu kur te merrni Surfshark VPN, po unë pja përmeni një ashtot. E pora ofron privatësinë internet, ti mbron donat. Ti maskon IP adresat që mos me shfaq lokacionin tanë, qytetin ose shtetin, edhe downloadimet që ti i ban torrent nuk lidhe me identitetin tanë. E dyta, a i ke pa kur jetu këqyr futboll na për website-at ndryshëm, ka reklama onash që mujnë me pas virusa, e këto të vjen mbrojtje Surfshark VPN që mundohet me të majt larg virusa. E treta që kam pëlqen mu më shumë ti është që mundesh me ndru IP-t për me këqyr disa videa që nuk janë të lejume në vendin tënd. Ka njerë kur këmdosh me ngu në muzikë të Eminemit ose Drake ose tjetër kujt, ma ka qitë this is not available in your country. Edhe unë kur e mora VPN, janë ndrova IP-t e bona kishem të këqyr për një lokacioni tjetër, edhe video në bajke super. Kime u habit me çmimin në fund se sa lirë ka më kanë. E koteta, ofron qastin çmimet olta na për website-et ndryshëm. Për shembull, tu dosh me ble një tiketë aeroplani, mundot me ta gjetë tiketën më të lirë për me udhëtu. E pesta, nëse këqyr filma Netflix, edhe pse ki mujorën e pagume, prap nuk mundesh me i pa komplet filmat ose serialat, se janë do që nuk lejohen në vendin tanë. Kështu që kur të marrësh VPN-in, ki me pas qasin komplet databazën e Netflixit, të më thonë me pa filmat edhe serialet. Edhe gjashtam ka pëlqyer shumë që me një pagesë mundesh me përdorna për shumë pajisje, për shembull telefon, tablet, laptop ose kompjuter, edhe jo veç ti, po komplet familja jote. Do më thonë me një account
Krejt familja siguroj me pas VPN-in. Edhe shtata e fundit, për krejt çdo benefitev edhe çmimit super të mirë, e ki mundësinë me bërë refund mrena 30 dite për me i marrë parët e tua në rast që nuk je i kënaqur me shërbimin. Do me thonë për me marrë Surfshark VPN e ki linkun në description ku e shkruan promo kodin SHIPDON pa q edhe e merr 83% zbritje plus 3 muaj i ki fal. Faleminderit Surfshark për sponsorimin, vazhdojna me videon. Tash unë çti screenshoti po du me ja bo sikur 3D, kisha ushtu lëviz prej anës djathtë në anën e majt, edhe këta mujna me bo me një efekt që ka emrin Basic 3D. Shkojna te Effects edhe e lypëm Basic 3D. E bojmë drag and drop te screenshoti që pjandroj emrin qëto. Commentet, backgroundi. Malet me u po. Shkojmë tash te Effect Controls edhe lypëm Basic 3D. Tash qëtu i kena një 4-5 efekte. E por është swivel, anën e djathtë edhe anën e majt, që kjo kom na pëlqej shumë. Edhe tilt, poshtë nalt. Kjo distance to image, kjo gati sikur scale, edhe që kjo specular highlight është shumë e mirë, se kur te bojna te këta, kur shkojna tani te swivel, na i qatë kishe është tu kalu para në ndryqimit, edhe del shumë profesional. Tash që ta specular highlight pelojna e qëtat fundit nuk ko mujt me kuptu se qëfar roli ka, edhe tash po mujna me bo swivel qështo si non djathtë pak, edhe mujna me lon tilt qështo. Tash po do këtë halo ma mirë. Po qka bojna? Shkojna prap të effects edhe e lypëm transform. Transform e ka position, scale, rotation, opacity e këto, që ti më nësh me thonë po janë të njëta gati së kur kje tjetra pse piqesum. Arsyeja është që te transform e kena mundësin me përdor edhe shutter angle, që nëse e kishëm bo position te e para me lëviz për shembull prej anash, nëse e kishëm lënë veç normal, nuk ka blur që kjo. Mu personalisht nuk më pëlqen heç që shto me bo, kështu që te transformi e kena mundësin me bo këta. Shkojmë qëtu use compositions shutter angle, e hekum këta, edhe qëtu e bojna shutter angle 180 shkalli bjen. Edhe tash pe bojna efektin të himrena edhe masanej të doli jashtë. E klikojmë që të e bojmë një keyframe edhe e nxerrëm këta jashtë kornizës. Shkojmë 1 sekund e gjys ose 2 për para edhe e kthejmë këta ku o konë. Dhe me thonë më nësh me kliku veç reset me bo, kje e qatë ku o konë në mes. Edhe tash e këshyrëm, tash është në regull. Që kjo ka qaj bluri që ma heret nuk e pata jo, kje e ka. Tash shkojmë këtu në fund e bojna ease in, që i bjen ka dalësëju ka dole, edhe në fillim e bojna ease out. Që njëherë njëzët edhe vjen ka dole të nol, po tash nuk pëllojna veç me position, po pe bojna pak edhe me scale. Kena me shku nalt në fillim, te kjo scale i tjetër, edhe e klikojmë qëto, e zvoglojmë qëta pak, qështo, e qëmë keyframe në fillim, edhe e kthejmë që aty ku ke, qështo diçka ke. Edhe këta e bojmë ease in, edhe këta e bojmë ease out. Edhe tash e këshyrëm që kena bo, tu afru, po rritet. Po ti më nësh me zvëglu halo, qështo për shemull, edhe shkuna të tash të position, e largojmë këne. Deri qëto jem në regull, po tash unë e po du gjatë kohës që të hy kjo, me shku edhe të këthy pak si onash kështo. Ata mujnë me bo me swivel edhe me tilt. E këqyrëm ku i kena keyframe-at edhe dikon prej gjysës, mujna me fillu, edhe me ilon edhe këto the keyframes, qështo, qëse keyframe-a kanë me konë në fund, do më thonë kur të kryet animacioni, këto i lejona qëto, po tash i kryena dhe keyframe atjer, edhe e këqyrëm se sa po dojna me bo swivel, që për shemull për lejona qështo, edhe tilt qështo. Edhe tash këto ku të bojnë të orë tek ne, shkojnë të këthy, edhe në reqet në pozit. Edhe këto i bojmë ease in, edhe këto ease out. Po qka po duve që edhe dishka me shtu është backgroundin. Momentin që të hy screenshoti mrena, na me shku të e zvëglu pak ma shumë opacity në backgroundit, që backgroundi mu bo ma i zi edhe screenshoti me orën po mi e pak ma shumë. Qysh mujna me bo ashto, ta shkojna të backgroundi edhe selektojmë veç backgroundin, edhe kena pun veç me opacity. Do me thonë, e qojmë kursorin fillim, e bojmë toggle animation këto, opacity e lojna 100, edhe tu afru, që të dikon, ja ullëm opacity dikon 50. E bojmë këta ease in, normal, gjithmon, edhe këta e bojmë ease out. Edhe tash e këshyrëm. Tash për me bo veç edhe pak ma interesant, mujna backgroundit me ja bo scale in, që mu duk së kërë është të livrit të ankohen. Jo mu duk, po tamana e livrit të ankohen. Që ku i kena këtu të backgroundin e kena selektum, shkojmë të scale e bojmë një toggle animation, edhe shkojmë për para dikun 10 sekunda, edhe e bojmë zoom in, qështo.
is in gjithmonë, is out këto. Edhe tash e këshyrëm qysh background dhe lëviz të ankohen edhe kjo vjen përpara. Për vrendit që jam të afru one si trup të rrit. Sa ma ofër që i lene keyframe-at, ma shpejt bëhet efekti, që për shembull në këtë rast, bëhet hala ma shpejt. Njëtin sa mundi me bo edhe ndaljet screenshotit, për shembull e keni lënë screenshotin 2-3 sekonda në ekran, ec pak përpara, edhe tash për shembull i lën çto keyframe-at qysh janë krejt qyshto. Qa ke pos keyframe e lën, edhe tash shkon disa frame-a përpara, edhe për shembull swivel, mundesh me kthy kona tjetër, qyshto krejt. Edhe tiltin me lën për llogaritëm 0. Scale-in mundesh me zvoglu hala, me bo qyshto të vogël, sikur ma herët, edhe shkojna poshtë krejt, e këshyrëm edhe pozicionin për shembull tash e çojna anën e djathtë, se anën e majt erdh, u shfaq edhe le del anën e djathtë. Edhe krejt të fundit i ban is in. Qyshto, edhe këta is in. Qyshto. Tash e këshyrëm se çka kena bo. Atë pëlqej? Po, bane subscribe pra. Edhe qështu kalem prej një shfaqet një screenshotit në njërë thjesht me një shfaqe profesionale. Për pak me harru, nuk i nevojt anë të njëjtat efekte me i qitë në gjithë screenshot manualisht një ka një, po mundesh me i bo efektet copy. Për shembull që kjo është një screenshot, edhe ti vetë çka ki me bo, ki me shkute screenshoti ma herët që i ke qitë efektet, shkon te effect controls, edhe e klikon drop shadow, e man ctrl-ën trust për mi bo select halo, e ban select ta, e ban select edhe këtë tjetrën, edhe i ban copy, ctrl-c, edhe shkon te screenshoti tjetër, edhe i ban ctrl-v. Edhe tash e këshyr se qysh për i bjen, ka dollë shumë mirë, çka mundesh me bo është se ka njerë mujnë mos mi përshtot mallësia, mundesh me zvoglu pak qyshto. Super! Do me thonë njëherë mundesh me bo efektin, edhe masane në komplet mundesh me përdor të njëjtin sen. Edhe njëherë për VPN, mos harroni me marr kodin e ki ship done, pa që edhe e ki me 83% zbritje plus 3 muaj fal masit e vlejsh. Mos harro like, subscribe edhe shihemi në video në ardhshme. Peace out.